Lumbardi dhe Kadiri po bisedojnë edhe për jetën jashtë shtëpisë. Lumbardi është shprehur se nuk dëshiron ta marrë malli për Kadirin. Dëshiron ta ketë pas viti këtu që është. Por të shkojë në Vjenë ka me të marrë me vete, i ka premtuar Lumbardi Kadirit. Spektakli Big Brother Viv Kosova ka sjellë një zhvillim të ri nëpërmjet banorëve Kadir dhe Lumbard, që ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Pas shfaqjes së një videoklipi në të cilin Lumbardi shihet teksa ndërmerr të njëjtat veprime me të dyja vajzat, Albin në fillim dhe më pas me Kadirin. Debati nisi më njëherë në prime. Situata mori një kthesë pasi Albi vendosi të tërhiqet nga ngjarjet, duke u shprehur se do të bëjë një hap prapa për të lejuar njohjen më të mirë mes banorëve. Ndërkohë siguria e Kadirit në ndjenjat e saj erdhi në parkun në një bisedë me këtë çështje. Ai u rrëfeu, më tha lumi po më pëlqen, edhe unë i thash që më pëlqen dhe mundemi me fol që të njihemi. Por Alaudini e pyeti për dinamikën mes tyre dhe nëse pëlqen. Kadiri konfirmoi ndjenjat e saj në mënyrë të kthjellë, duke thënë ashtu diçka, duke pohuar pëlqimin për Lumbardin. Mbrëmjen e dieshme dyshja ka shkëmbyer puthjen e parë mes të dyve, teksa të gjithë konkurrentët ndodheshin në obor duke festuar. Në një moment Lumbardi afrohet dhe e puth në buzë modelen, duke konfirmuar kështu lidhjen e tyre. Banorët janë habitur, kanë pritur shumë mirë lajmin dhe puthjen e tyre, ndërsa të gëzuar vazhduan të prohorasin. Ka qenë Lumbardi ai i pari që disa javë më parë ka shprehur ndjenjat modeles, duke treguar që e dashuron, ndërsa së fundmi edhe Kadiri ka treguar se ka një pëlqim për konkurrentin.